Unë jam Andy Graham dhe kjo është intervista ime 60 sekonda për Prive. Në çka shpenzon para më së shumti? Çdo gjë që ka bën elektronikën, kryesisht telefona. A çon kur qesh? Pak edhe dyja, po. Storia më e bukur e dashurisë. Ajo që është më e gjata. Sa ka qenë më e gjata deri tash? 9 vite. Dështimi i fundit? Nuk do ta pranoja kur që kam dështuar. Diva e estrades? Duket pak shumë normale, po ta them. Elvana gjatë. Vena por aki? Pak nga të dyja sipas rastit. Veshje e keqe apo zhveshje e bukur? Zhveshje e bukur. Kikirika apo fara luli djeli? Kikirika. Je gjeloz? Me raste. Puthja e parë? Para shumë kohësh. A e din tabelën e shumëzimit? Ndo njerë po, ndo njerë jo. Sa bashkëtinglore i ka alfabeti i gjuhës Shqipe? 36. Jam më mandur. Nuk e di. A keni frikën nga plakja? Ndo njerë po. Kur do të bësh baba? Jam bërë. Për herën e? Parë. Kur do të bësh për herën e dytë? Dytë, nuk e di. Te cila shtresë njerëzve sheh vetën? Te të lumturit. Seks në mbrëmje apo në mëngjes? Pa orar. Çka simbolizon numri 69? Shumë gjëra. Numri 69 për shembull. Numri i marrëdhënieve seksuale brenda natës. Sa të kem fuqi?